Ti do ta fusësh? Po jo, më. Po. Kurse unë po s'do ta fus. Kurse unë po s'do ta fus. E, kurse unë s'do ta fus. Jam duke të rujt. Unë s'kam më fare me ty, ti. Jam duke të rujt. Hm? Më ruaj sa dush, çfarë lidhje ka kjo? Jam duke të rujt, po. Ha? Jam duke të rujt. Po e bëj sa dush. Kundërt. Po s'po ta fus ti. Kam së më dy. Ha? Prandaj pra se ti ke dy. I ke dy. Ka mundësi ta shtysh gjënë e tretë pak më vonë? Pse i the asaj, hajde ke krevat një. Ha pra, fol. Po se pse i the, ik nga krevati. Po pra, fol. Po pra, a mund të më bësh këtë nderin? Ore fol. Nuk më bësh këtë nderin. Po. Po pra, pse do të heqësh nga krevati më të? Mund të më bësh këtë nderin. Po fole se na çmene, burse e bë si labirint e burse ku çfarë po flasim. Po, kjo është... Po, po, pse do me heq nga krevati? Se do sy tim ja the, burse s'është një gjë. S'është një gjë më. Po, po, unë që përdori për këtë, po, se më në hëjnë të. Po, po, pse do të heqësh nga krevati? Hm. Për faktin që të kërkova nderin. Thash nuk dua të merrem fare me kush do dal. Me? Nuk dua të merrem fare me kush do dal. Dua të merrem me kush nuk dua të dal. Me të shkoj fare, me të s'kam asë bëj qasje. As nuk kam gjë personale fare. Ta kërkoj unë nderin. Se s'e njoh, po. Po ta kërkoj unë nderin. Kurse ajo më dhimbset për shumë. Po që se do me heq nga krevati, hiqe. Se ti mendon ajo s'ka potencial për të para thotë. Ti ma the mu, ajo ka potencial. Na the vetë. Po mirë, ka mundësi bisedat që bëjmë bashkë, t'i mbajmë ca gjëra bashkë? Po çfarë po flasim? Po jo, se ti mbrëm i the copë. Ha? Mbrëm i the copë ça fol, ça folëm bashkë. Çfarë? Ha, fol. Ja, këtë gjënë. Kujt e thash? Ti ka ti mendon që ti ke potencial dhe ti ke vajtë e ke thënë më Kujt? Ja. Si jo, ajo e tha këto mbrëm. Ha? Ajo e tha këto mbrëm dhe ti ja the mbrëm. Që se s'ta kam thënë, po ta them tani. Si jo, po ne ishim këtu më. Jo, sa vërtet. Tha me ke ke ma shumë muhabet, nga pyet atje. Me ke ke ma shumë muhabet këtu tha. O ba aty, tha me. Thash me Kristi. Ha? Kristi mendon që ti ke potencial. Ha? Ja, në këtë kam më Ty dukem nga ato tipa që këtu bëjmë muhabet loje? Se të flas me Selinën, Ore, unë të njoh potencialin e që Selinës? Të njoh Por të që bën një pyetje, se ti s'beson as atë as mu. Shko, unë i kam dy pika ku Me mbështetem. me logjikën tate. Të dukem, të dukem si ato tipa që bëjmë muhabet loje? Të përgjigjem? Po. Unë i kam dy pika ku mbështetem. Hmm? I kam dy pika ku mbështetem, jo një. Po jo më ka zgjodha një të tretë. Që i ke tre? Mu? Ha? Pikë ku mbështetem. Pikë ku mbështetem. Mu, mu, jo pikë ku për Mu do më keshni, po, nga fundi. Do të nxjerr. Ja? Do të nxjerr. Po më vonë. Nuk nxjerr dot. Po nejse, se kjo debat leshi e bërë. Kalojmë te ato para. Këtu do jemi gjithmonë. Më në, më në, po, më bëjmë. Do e lëmë për më vonë? Më po, pikërisht pra, më bëjmë më si po, Florë. Bëjmë këtë tjetrin? Po jo, unë e kam bëj pare, jo, kam thënë sy të gjithëve. Po atë e din gjithë, është shok, se nuk ka ardhur, nuk ka ardhur njeri këtu. Ore, nuk ka ardhur njeri këtu të luftoj të fitosh, as nuk ka ardhur njeri të luftojnë që të fitoj. Fjalë të tjera që unë i kam thënë që s'i mbaj mend tash, ai i mban mend, ça them unë. Vetëm se di kush diferenca mes meje dhe atij. Unë s'kam kërku falje. Flora. Po. Po. Unë s'kam kërku falje. Falje. Unë i kam pa, i kam gjithë kundër. Mhm. I kam pas që në fillim gjithë kundër. Jo, i qas sa kundër me. Kështu të kërkoj falje për birrën? Po ti veç birrën ke. Unë s'kam kërku falje. Ja, vetëm një herë kam kërku, po që s'ka lidhje fare këtu brenda. Edhe atë e kam bërë ekstra. Vetë unë jashtë çdo gjëje, po jo për këtu brenda. Oh, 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 oh. Ti duhet të kuptosh që nuk e vendos unë. Kush del? Po ti po bën sikur e vendos unë. Jo, nuk po them që e vendos ti. Pa ti atë po vendos nuk kupton. situatë, ti vendos Çfarë vendos? Një situatë. Ha, vendosu? Minus, po, që e ke dorë, po. Minus. Hm? Minus. Dhe ja doli Eugene. Çfarë ndodh? Nuk duhet dali Eugene. Ore, çfarë ndodh? Nuk duhet. Ore, çfarë ndodh? Po si ngrofet kjo te soba? Do e vesh sipër tiganit, mes tiganit. Se nuk ndizet soba, ndryshe. Brenda. Po. Ah. Ej, të thërras e të mendoj.